دیوانه تا بودجه یا شو چه شکونی سادونی منم se nuk do keni ekstran këtë lloj sens. Banor, buxheti për këtë javë është fituar nga Eriola, Juli, Roza, Romeo dhe Meritoni. Shuma që mund shpenzoni është 35.000 lekë të reja. Në zarf gjendën dhe lista produkteve keni një orë kohë për ta përfunduar porositë. Por ju duan pirësit kam një komunikim ekstra, nuk do keni. Te uji. Kështu që zgjidhni vetë. Egla tal aty. What the fuck? Sa euro? Jo, më thoni për këtë cigareve sepse... Se fitu të të mjo, qa ishte loje që... Bo, ma të ujim. Sfida me ujim, mërë. Qa po thu se s'po... Dy paketa për se cilin, tira të ushime. Qa po thu se s'po... Mi shkra, më thaj tash e dhe vetë. Sa e në 10 veta e mine? Po. Atër, në bjen 35.000 lek për kokë. Dhe i mërë një... Do t'i marrë gjitha cigaret mija dhe do ha sponsor. Mirë, shumë mirë. Atërë, Juli gjitha cigaret, të tjere dy paketa për se cilë. Cigaret. Më vete, Juli ushimet... Dhe më dhe një që budgetin, Juli. Po. Po sepse po më thot dy paketa dhe zdua dy paketa, më njërë, jështë thjeshtë. Nabone noze, jo po ju doni me marrë paket... Shumë mirë, jështë drejta ti të dajnë nga budgetin. Kuam të dinim nga buxhetin na bën 35 mos po dal po atu pengu lideri e shtëpis për të marr cigare dhe unë s'po bëj gjë. Ju doli veç mas. 70 dolëm, në rregull jemi. Nëse doni, nëse ju doni,